duhen masa, gjatësia e belit, gjatësia e përgjithshme, shpatula, gjatësia e mëngës, gjerësia e gjoksit, beli dhe vithet. Gjatësia 100. Gjatësia e belit 40. Nënshtjetulla gjysma e gjatësisë së belit 20. 17 deri 18 cm pika e vitheve. Në të gjitha pikat ku kemi caktuar, vendosim vizorin këndrejt, tre këndore, dhe ndërtoj vijat përkatëse. Pika e vitheve. Beli, gjoksi, shpatulla. 7 deri në 8 cm është largësia e qafës, që përdorim formulën rreth i qafës për mbi 5. Ngrihemi 2. Shpatullat 21. Ulemi 3. Dhe dalim 1.5. Bashkojmë pikat. Ndërtuam supin. Ndërtojmë arkun e qafës. Mbyllim kuadratin. Gjejmë pikën e gjoksit, që është gjoks për mbi 2 minus gjoks për mbi 10 e gjitha për mbi 2, afërsisht 10 cm kur gjoksi është 50. Ulemi 5 cm. Të njëjtën gjë bëjmë deri te pika e belit, largohemi nga afërsisht 10 cm dhe te pika e vitheve afërsisht 10 cm. 1.5 cm është secila kam nga brenda dhe bashkojmë të gjitha pikat. Me dorë të lirë ose me një vizore të harkuar, përcaktojmë gjysmën e pjesës nga nënshtjetulla deri te supet dhe ndërtojmë një vijë të harkuar. Kjo është kama e pjerët ose kama e harkuar në xhaketa. Këtu dalim 2 cm. Përcaktojmë gjerësinë e gjoksit. Gjoks për mbi 2 plus 3 cm. Gjoksi është 50 plus 3 cm. Pjesti gjoks për mbi 2, 25, plus 3, 28. Beli është 42, pjesti për 2, 21, plus 5, 26. Vithet 51, pjesti për 2, 25.5, plus 3, 28.5. Bashkojmë të gjitha pikat. Zgjatim dhe kamën deri në fund. Kjo është shpina e xhaketës. Ashtu si është bërë shpina, shpina është baza e xhaketës, ku do të bazohemi të bëjmë dhe pjesën e përparme. Ndryshimi është pozicioni i kamës, ulemi 3 cm këtu, ku kjo sasi e copës që kemi brënda kamës, hiqet. Në regullë, goca?